meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas? Alhamdulillahi Rabbil Alamin O salatu e selamu ala afdali enbeja il mursilin wa ala alihi wa ashabihi e gjmajin. E falenderojmë Zotin ton dashur, Zotin Gjellëshanu, me falenderimet më të mira që i takojnë vetëm ati, për shëndetit sinqerta mbi profetin ton dashur Muhammed Mustafan alai salatu e selam, mi familjen e ti, mi shokët e ti dhe mi gjithat të njerës që me sinqeritet të madhë ndoqën rrugën islame, duke kuptuar që i madhi Zot është gjëja më e madhe në këtë botë, dhe duke kuptuar që vetëm muslimani mirë dhe i shëndosh mendrisht dhe shpirtrisht fiton të mirat e kësaj bote dhe paraqitet me mirësitë e pafund me veprat e mira në botën tjetër. Disa vëllezër më kishin thënë që më fol pak për surën Jusuf. Unë kam qejf kështu kur më thonë vëllezër që fakt duan bëhet her pas herë teste, kështu që çfarë pëlqen njerëzit nga tematikat që i duken të arsyeshme, se ka edhe tematika që s'mund trajtohen si janë zhëja e Islamit, po tematika që janë brenda atyre që ne përfitojmë që gjithë së bashku, është shumë mirë që her pas herë të ketë test kështu. Dhe më pa me majt tema sa më të kuptueshme, sa më reale, sa më dobishme që janë bërë ne. Po i gjë mos harroni vëllezër motra të nderuara që gjithë këto sekonda dhe minuta që kalojmë ne, inshallah shpresojmë shumë nga i madhi Zot na i shënojë neve ato si vepra të mira. Kjo është qëllimi kryesor. Thot Zoti gjithësisë Elif Lam Ra, tilka ayatul kitabil mubin. Ky është libri thotë që është shumë i qartë për atë që don ta kuptoj. Inna anzalnahu Qur'anan Arabian la'alakum taqilun. Ne zbritëm këtë Kur'an thotë në mënyrë që ju të logjikoni. Sura Jusuf në kompleksitetin e saj, në kompleksitetin e vet surës Jusuf, ka përvojë mirësi ajet mas ajeti, brenda një ajeti, ka raportet midis babait dhe fëmijëve, midis vëllezërve me njëri tjetrin, raportet midis mashkullit dhe femrës në konotacionin jo pozitiv, ka raportet midis qytetarit dhe atij që është në pushtet, pastaj ka raportin e atij që është njëri i thjeshtë dhe bëhet me pushtet, ka brenda sprovën, ka brenda mirësinë, ka brenda grafikun e jetës, siç është për çdo njeri nga ne që herë je në ecje sipër për një progres të jetës, pse ai vetëm e shef veten që po zbret. E kjo është jeta midis tyre dyjave. Nuk ka vetëm duke u ngjitur përsipër se si je në xhenet, pas duke shkuar gjithmonë sprovë më shumë se i bjem me qenë në xhenem. Zoti gjithësisë për ta parë njeriu në këtë botë, jeta është grafik. Derisa t'i japim shpirtin të madhit Zotit dhe t'ikim nga vujgjiploti, pasaj ai e din se çdo veprojmë ne. Interesant dhe inna anzalnahu Qur'an, la'alakum taqilun. Tha ne zbritëm këtë Kur'an o musliman dhe muslimane, o besimtar dhe besimtare që të logjikoni. Dhurata më e madhe që na dha Zoti gjithësisë është logjika. Gjëja më e pagët që përdorin sot musliman dhe muslimanet 1 miliard e 600-700 milion njerëz është logjika. Ska ndodhë në jërë 1437 vjetë që të përplaset ymeti islam, bota islame me logikën si që është përplasën këtë kohë. Skandali më i madhë që ka ndodhë me musiman në raport me fene vetë. Qa dhe thotë përdorës logikën të hecësh në shkencë? Qa dhe thotë përdorës logikën të hecësh njetë? Qfar dhe thotë përdorës logikën të hecësh njetë? Qfar dhe thotë përdorës logikën të bësh njëri i menqur? Qfar dhe thotë përdorës logikën studioshe të ambushush atë me dituri? Nuk ka ndodhë në jera atentat më i madhë që i është borë islamin nga vetë musiman për arsye se nuk e përdorin logikën.
po ti shikosh sot musliman. Jo ne që vujtëm komunizm, se ne çka do bëshim për 25 vjet. Po po them përgjithsisht bota islame, e cila në të kaluar i dha njerëzimit shkencë, i dha frymëmarrje, i dha oksigjen, i dha mirësi, i dha moral, i dha dëlirësi, i dha kuptim dhe i dha gjitha mirësitë, sepse vishin prej Zotit dhe muslimanët i implementuan. Sot e kësaj dite nuk ka gjë që na vjen neve më keq se sa muslimanët logjikojnë pak. Dhuratën më të madhe që ka dhënë Zoti që na dallon nga çdo krijesë tjetër është logjika. La'allakum ta'qilun. Dhe ka thoni gjithë në surë të tjera, e fela ta akilun, o muslimane, muslimane, nuk logjikoni. Kurse në këtë rast ka thonë në surën Jusuf, ja u zbritëm Kur'anin përgjithsisht, dhe surën Jusuf në veçantit logjikoni, ta kuptoni. Se të gjitha ato që përmendën surën Jusuf në ndodhin neve njetë, siç do e shikojmë në mënyrë graduale. Ajo që përfitojmë nga kjo është që muslimani dhe muslimani do tjeti menqur. Kurse, dy grupet e tjera të njerëzve ndahen në të zgjuar, dhe grupi tjetër një ignorant. Ignorant quhen ato që s'kan asnjë zgjuarësie, mençuri jo, dhe gjykojnë shumicën e elementeve të jetës tyre me pasion dhe me epsh. Këto janë ignorant në botën kafshërore. Jetojnë më shumë me instinkte, me pasion dhe me epsh. Nuk e racionalizon në njëherë situatën, vetëm çfarë i thot epshi dhe pasioni dhe nxitja e brendshme e keqja i e bën. Ai ke parë thot Allahu xhelleshanu, xhelle xhelalu, atë që e mori epshin dhe pasionin e vet për Zot. Epshin pasionin dhe vesin e vetë për Zot, çfarë i thot pasioni dhe epshi, ai e bën. Ky është ignoranti. Ka i grup tjetër që janë zjut, të janë shejtan. Njerëz shejtan, çka kuptimi? Se shejtani është shumë i zjut, lanetullahi alej. Shejtani është i zjut në të keqen e vet. Skemat që ka janë të paimagjinueshme. Ne kemi folur në disa raste që shejtani mallkum ka skema të jashtëzakonshme për ta humbur njeriu. Kto quhen zgjuar, jo të mençur. Kurani dallon një dallim të madh, vetëm Zoti mund t'i dallojë këto midis të mençurit edhe të zgjuar. Çfarë është i zgjuar? Është i zgjut. E përdor atë për të keq. Është i zgjuar, por është intrigant. Është i zgjuar, po e përdor për mashtrim. Është i zgjuar, po kjo zgjuarësi e le të kufizojmë, nuk ka ndonjëherë diapazon për të fituar botën tjetër. Është i zgjuar, po kjo e lën për të bërë të keq, jo për të lidhur me Zotin e gjithësisë. Është i zgjuar, hec me njerëzit, ja hedh tjerëve, gjen naiv, ja hedh. Është pa vlerë. Tu ngelet, kur jep shpirt, dështon. Kurse grupi tret, ju, thot Kurani famlart, qofshim falë, Allahu gjellëshan, ju të lhikme me jesha, o me ju të lhikme fekat u t'je khajrën këthira. I jep mençuri i madhi Zotët i që donë, kujtë ju është zënë zjuarësie, është donë dhurat e madhe shumë. U dalohet i zjuari nga i mençuri, se i mençuri qëfar bënë. Analizon jetën dhe thot, më e mira është e që më kam su Zotë i mbesimi i thellë tek Zotë dhe veprat e mira. Mençuria të shon këtu. Si zgjuti çfarë thot? Për vdek kemi. Kë pa këto dy. Për vdek kemi. Mashtroj të bëj qef sa të kur të jap shpirt gjithë për ti kemi. Kaq. Nuk u thelloi herë, nuk kuptoi herë, si dha herë drejtim pse u krijoi ky univers. Nuk meditoi herë thellësi u krijova nga i piku i 9 muaj mbargu në nënës time dhe dola në mënyrë të mrekullueshme dhe i kisha të gjitha agjendën hyjnore të përgatitme në botë për çdo gjë. Nuk meditoi herë Kur'anin famlar, a është libri i Zotit apo jo? Nuk studioj qofë në grimë sa jetë në profeta a.s. Nuk meditoj i erë që bënë këtë botë, nga erda, qëfar bëjtu, ku do shkoj. Po kjo i zjuti qëfar arriti, i punon mendja, po në aspektin shejtanes. Bojnë disa mashtrime, disa intriga, disa gjërat vogla, e ndërtojnë bitë keqen, mbi intrigën, dhe në fund fare përsa janë të dështuar në këtë botë, dhe mjerë për ato kur japin shpirt. Kurse i zjuar i thot, ajo që është reale e logjikshme. Dhe ajo që më mësoi Zoti në Kur'an është besimi i thellë tek i Madhi Zot, ka i që krijoi gjithçka dhe mua, dhe në të njëjtën kohë e vetmja dobi që vazhdon dhe mbasi ke vdekti. Ti vdes, vepra e mirë ngel. Miliarder ti je, si merr me vete. Pushtet absolut të kesh nuk e merr me vete. Dhe i mençuri del në konkluzionin që vetëm Kur'ani ka drejtë se e ka zbrit i Madhi Zot, gjithë tjerat janë prallla. Andaj thot, logjikoni që dilni në konkluzionet e lartë hyjnore, se edhe ky Kur'an mund ta marrësh dhe shablon, thot kështu edhe thot, po është tjetër gjë kur ti e logjikon dhe e kupton atë. Prandaj thot, inna anzalnahu Qur'anan arabian la'alakum ta'qilun. Ne e zbritëm këtë Kur'an që ju të logjikonin të, dhe pastaj vjen Zoti i Gjithësisë dhe thot, nahnu naqussu 'alayka ahsan al-qasas bima uhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Ne po zbresim ty o Muhammed rrëfimin më të bukur nga rrëfimet që kanë ndodhur sipërfaqen e tokës. Dhe ti ishe për para kësaj, se sa ta rëfejmë dhe ta tregojmë këte histori të mrekullush me ty, nga ato që nuk e ditë gjë për Jusufin, historinë e ti, për babajnë e ti, për vlezërit e ti, për urtësit që ka ngjarja jetës ti. Nahnu në kusu alejke ahsan al qasas. Tregohet, thënë tefsirët e Kuranit që shokët e profetit alejhis salam i thanë, o i dërgumi Zotit,
na i qetësot zemrat me irrëfim. Na jep iman dhe besim duke na interpretuar Zoti i Gjithësisë nëpërmjet një historie. Dhe Zoti i Gjithësisë dëgjon gjithçka dhe u përgjigj besimtarve dhe solli për gjithë ummetin e Muhammed Mustafa sallallahu alajhi wasallam, thot nahnu naqussu alayka ahsan alqasas. Ne po zbresim ty Muhammed rrëfimin dhe historinë më të bukur që ka ndonë dhe jërë si përfaqën e tokës. Prandaj sura Jusuf është domthon vetë mënyra se si ka jetuar Jusufi alayhis salam, mënyra se si kaloi nga skena te skenas të tjetër, nga një ngjarje në ngjarjen tjetër, është një gjë mrekullueshme dhe një gjë jashtëzakonshme dhe një gjë jashtëzakonisht e bukur. Idh qala Jusuf, gjëja e parë që i ndodhi Jusufit alayhis salam që futet Zoti i Gjithësisë që tregon një gjë interesante nga mosha e tij e vogël, thotë ishte duke fjetur dhe Zoti i Gjithësisë ishte akoma i vogël, i sjell atij ëndër. Do të shikojmë që nga gjëra interesante të jetës tij është që ai shikonte ëndra dhe i komentonte ato më shumë se sa që ja kërkonte ëndra. Apo njerëzit që doishin të komentojnë, i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm, i komente të jashtëzakonshëm për sa i përket komentit siç do ta shikojmë ne. Por në të njëjtën kohë dhe babai i tij Jakubi ishte profet. Dhe kur ishte i vogël ai akoma s'kishte filluar të komentonte ato dhe çfarë shikoi? Idh qala Jusufu li abihi ya ibadini raitu 11 kawkaba wash-shamsa wal-qamara raituhum li sajidin. Tha u baba im, i tha Jusufi Jakubit, profetit madh Zotit Gjithësisë. Tha baba im, kam qenë fjetur mbrëm, po biri im, i tha, kam parë në ëndër 11 yje. Diellin edhe hënën që u shkëputën nga qielli dhe zbritën, dielli, hëna dhe 11 yje ranë në seshdhe përpara meje. Jakubi alayhis salam u gëzu shumë. Sa ajo që kuptoi, profet patjetër me diturinë hyjnore, kuptoi që kjo ëndër tregon që Jusufi alayhis salam në jetën e vet do të bënte njëri shumë i madh, shumë i respektuar, shumë i devotshëm dhe në lartësitë më të mëdha që mund të harri një njeri që është dhe grada profet. Tani ajo që s'duhet gabojmë ne sot është se shohim 12 fruta që na bin seçde, s'kemi as babën profet, as situatet më u bë jashtëzakonshëm, shife se nga një herë nicion në xhami këtë dhe tre shejtani shef 12 fruta, 12 yja, 12 planete, nuk komentohet gjithmonë kështu. Ka të bëjë me njeriun, me familjen, me genin, me kuptimin. Ëndrat nuk janë sport i lehtë për gjithkënd. Se shikoj që ngatrohen shumë. Për shembull, njëri në kohën e profetit alayhis salam, pa që i ëndër çuditshme fare, dhe u bë merak shumë. Pa veten e vet në ëndër, sikur i shkëput koka vraponte para, ky vraponte mbrapa, u zgjum gjes, që duke vdek nga sikleti. Dhe shkoi ke profeti alayhis salam, thoi dukum i Zotit, tha un kam parë ëndër dhe ishte zverd dhe ishte mërzit shumë. Tha çfarë ke? Tha me thonë, drejtën pash jo ndër të frikshme, kam frikë se po mprejt koka, po mhikën koka, kishte komentu me vetën e ti 100 milion mënyra. Tha profeti e qfar, koka tha e se për para, unë, për fakt është qesharakës jo ndër. Tha profeti në zuri, buzën në gazë, busqeshi. Tha unë, koka i këtë para, unë braba, imagino. E i thotë profeti e seram, o, la, shejtani loz me ju në ndër, musu bo me rakë. Gjitha ëndër për shejtanin me shqetsu njëri unë. A i që zdin thuf dishat nesme, runa mos t'i bina gjoke koka që ti ike. Jo, nuk është kështë. Prandaj, mos u bërë një fiksim nga ëndër, ti tha njerë komentu si të ndaj të metit Islam ibn Sirinit. E komentohet e mënyrë tjerë zakonshë, birës kër e pa i sahab, pa engjilin e vdekjes në ëndër. Dhe i tha, sa do jetoj unë? Ju shpreha i që unë jam engjëli që marrë shpirtrat. I tha e Enes ibn Malik. Sa apë kishtë dhe shërbi profet 10 vjetë, se është dhe pak dhunti i komentimi ondra. Ibn Sirini ishte në zënë si ati, ishte nga tapijinës, se kështë parë në i profet në Riselam, po për ondra dhe diturin e kështë madhe. Dhe i tha, sa do jetoj unë o engjëli vdekjes, kur do vishë më marrë shpirtin? Dhe i tha i me shenjë, 5. Sa u zju, tha, 5 minuta, 5 orë, 5 ditë, 5 javë, 5 muj, 5 vite, majti shpreske 5 vitet. Kuptimi, jo se kishin problem sa abët, po si ide dhe shkoj kemi në sirin, i tha, unë se kam kuptu, tha, i tha 5, tha, jam 5 sekonda, 5 minuta, qa kuptimi ka? Jo, s'ka lidhje fare me këto, tha, në surën Lukman, a jeti funi, Zotit tregon 5 gjëra që i di vetëm ai si din as kusht tjetër, një nga ato është vdekja, kështu që të ka thonë, mos më pyt për atë që e din vetëm Zotit, janë 5 gjëra që si di as kusht tjetër. Shive, nuk shkon mend kjo, domethënë mos u dhe e pyetën një herë, se fillon njerëzit duke shku shpesh për ëndra, i tha, dëgjoj, atë njëri që i erdhi, bëu i devotshëm kur i e zgjuar, nuk të dëmtojnë ëndrat as pak pastaj. Njëriu, po që e i mirë, po që e me besim të plot, po që e i mirë me Zotin Gjithësisë, shejtani t'i vi nga gjitha anët, në ndër nuk i bën dëm, sepse mirësia, besimi, devotshmëria, veprat e mira, shkatrojnë gjithë shejtan dhe botës, dhe Zotin hasha lillah, që një njëri që është i mirë t'i bëj keq, dhe hasha lillah, një njëri që është shumë i keq t'i bëj mirë, po vend drejtsinë e ti absolute, vetëm raste specifike, mund t'a mëshiroj. Dhe e kuptoj, Jakubi alayhis salam, madhështin, edhe vlerën e madhe që do kishte, biri i tij Jusufi alayhis salam.
Pra shpresa e parë që do jetë profet, shpresa e dytë profet me një famë shumë të madhe në tokë. Dha shumë fakt do ishte e thonë nga i madhi Zot. Por kemi thonë për Kur'anin një gjë shumë interesante që është libër realist dhe jo idealist. Ky Kur'an famlar, i qofshim falë të madhit Zot, është libri më realist në tokë, sepse e ka bëj madhi Zot që e njeh natyrën njerëzore dhe jo libri idealist. Idealist do thotë që të futurosh kod, jo është realist. Jakupi alayhis salam profeti madh. I kishte 11 fëmijë përveç Jusufit. Jusufin dhe Benjaminin i kishte më të vegjëlit, pastaj i kishte edhe 10 tjerë. Çka kishte parë? Subhanallahu, sprovoi Zoti shumë ke fëmijë. Eci i pari problematik, vjen i dyti problematik, vjen i treti problematik, 10 problematik. Shkatrojshin njëri tjetrin, smirë jipshin njëri tjetrit, zili jipshin njëri tjetrit. Asnjëri nga 10 nuk e do të Jusufin fare. Subhanallahu alazim. Tu është realist Kurani. Dhe Jakubi alayhis salam tha: "Birim, qale ya bunay la taqsus ru'yaka li ikhwatik, fayakidu lak kayda." Tha: "Birim, e ke parë këtë ëndër po? Ruje për veten." Po Jusufi ishte i vogël. Edhe u çudit. Pse babta ruaj vet? Nuk ishte akoma, nuk i kishte kuptuar intrigat e jetës, nuk i kishte kuptuar që ka mashtrues shumë në jetë, nuk i kishte kuptuar që smira zilia bën namin. Ishte akoma naiv i vogël. Tha: "Babim, baba i pse mos ja tregoj unë këtë vlezërve të mi? Vlezër, jemi i gjak, jemi i gen." Tha: "O bir, shejtani i mallkum, kur gjej vend futet dhe ke vllaj me vllaj." Ti kujtove se sot uzim për i metër tokë, janë zi gjithmonë njerëzia, janë vrah. Do thush ti vetëm këto të sotmit, jo, bi profetësh kanë qenë, do ta shikosh se deri kush kum. Pra tham dhe jer, është libër realist dhe jo libër idealist. Duke i thonë, babaj, birit vet, imagino sa i kujdeshëm dhe sa problem kështë e parë, sa i thamë, mos ja trego këtë ëndër të mrekullueshme vlezërve të tuj, sepse do të marrin ty smirë dhe do të bëjnë intrigë. Dhe kur i tha, si mundet vlezërit e mi, se më fakë shu duhet jetë, vlaj, vlajnë duhet a majnë, ne themi të majmë shoqirinë, jo vlaj, vlajnë, jo gjaku, gjaku. Shkumë ne me një vend me ndimu me këto ndima që po bëjshim, ishte ku thret, po themi shprejnë populore, qameti. U bon marë, në fakt ju bon disa gjëra, i rregullum shtëpinë, kaloi nga i vend vendi tjetër, u morim vesh ne, hyptem i kodë për të hyrë në shtëpi. Fisi vet nuk ja hapte rrugën me hy, me i kom premë ishte. Do ndodh akoma, ne duhet të punojmë shumë vëllezër motra të nderuara që të stabilizohemi si njerëz, vllajën ta njohësh si vllaj, djalin e xhajës ta njohësh si djalë xhaje, njerëzit e afërt ti njohësh si njerëz të afërt, por ndodh që edhe ai që e ke shumë afër, qofse i hyn shejtani mallkum të mashtron. Ndodhe kujdes, nuk do naivitet, duhet të jesh i qartë dhe ta të pozicionohesh përballë një njeriu i cili ti ke një gjë, një ngjarje të jetës tënde. Këtë e tregon Zoti në Kur'anin famlar, Jakupi i thot djalit vet duke mësuar kujdes me vëllezërit e tuaj. Dhe kur ai u çudit tha hyn shejtani mallkum, edhe ndodhin këto probleme. Deri ku shkoi vlla dhe motër e nderuar? Deri ku shkon vëllezërit me vllajin e vet? E morën smirë, e morën zili. Jusufi në fakt ishte disa dhunti plus, ishte shumë i bukur në pamje, ishte shumë i moral, që ishte shumë i mirë. Këtë ëndër nuk e mbajti dot ja tha. Ai mendoi se si ja tha vetëm njërit për vëllezërit, e morën vesh gjithë vëllezërit e gjithë fisit që ishin aty. Se njeriu nuk e mban, po s'ta mbajti ajotja, nuk ta mban tjetri. Dhe u tregu dhe u hap që ky pretendon, thoi që u tallçin vëllezërit, dhe ky pretendon që do bëhet i famshëm, ti i kanë ra hyjet në sesh dhe fillun duke e vënë loj, fillun duke u tallur me të. Dhe thot Zoti gjithësisë do të gjenin këtë sure argumente të shumta dhe realitete të jetës të jashtëzakonshme. Deri sa u mlodhën dhe hypi smira, hypi zilia, hypi inati, hypi e keqja, deri sa vëllezër motra të nderuara shkuan dhe thanë: "Neve po shikojmë që babai jon e don shumë Jusufin dhe vllajin e vet Benjaminin. Neve na kalon pak mbas dore, se njeriu kur do më bëj të keqje gjen 1 milion argumente." Tha njëri prej tyre: "Çfarë duajmë?" Vlla për gjaku. Baba profet, tha njëri prej tyre, ne po se vram Jusufin, subhanallah e lavi. Këtu do të shikoni ju që njerëzit që vrasit, se është i lakim sot në botë për islamin, edhe për muslimanet pakit që bëjnë teror. Kurani na tregon që teror dhe krim bëjnë ato që janë me shejtanin. Kuran, thot njëri prej tyre, ta vrasim Jusufin, se baba jon ka gabu, i ka dhënë prioritet atyre. Duke vranë Jusufin largohet ai nga kjo botë dhe babai i kalon vëmendja gjenë. Çfarë gaj nga pasuria, nga vlera, nga gjitha ja marrim ne, pse ti marri ky? Se dynjaja ishte në mes. Njëri prej tyre më i madhi, i cili nuk po i dilte dot ballë, më thon mos më i bë dëm, tha u vëllezërit e mi un mendoj gjë tjetër. Ta marrim Jusufin, dalim në shkretir sikur pa e mbajmë portar këtu atë për të mësuar shkretirën e merrall sa ashtu ishte jeta. Dhe atje ta hedhim në një pus, të vin ta marri karvan dhe të na zhduket nga syt. Pra ky ishte më i buti,
Të dëshin me vrave dhe mënyrë i doli dhe tha jo. Po u dëshin gjithë dakord se i tregoheshin babës, sikur dhe njëri ishte kundra. Prandaj u dëgju këtij, se shumica ishin për ta vrarë. Gjithë botat ishte mbledhur se vrishin dot. Po themi njëti që kishin këto, sa i kishte parashikuar i madhi Zot Jusufin me e bën njëri të madh. Një dhe e dyta me sjell në këtë Kur'an dhe wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharun nas la ya'lamun. Zoti thot i sfidon gjithë situatat kur dëshiron ai, por shumica e njerëzve nuk dinë. Jusufin alayhiselam as kishin mundësi me e vra, as kishin mundësi me e largu nga kjo botë, sa i do vazhdonte të jetonte, do e bekonte i madhi Zot, siç e thot mrapa se dishim që ishte nga njerëzit tonë sinqertë dhe do ta ngrejte lart shumë, do e përmendën Kur'an shumë, dhe do e takonte Muhammed Mustafa alayhiselatu selam në atë miraxhit, to kishin mbaru, kjo do shkonte, po njëti njeriu për të bërë keq dhe zili dhe smirë është i pafund. Dhe kur u kthy njëri për lezet duke qenë dhe i madhi, tha, unë mendoj që ta hedhim në një pusat edhe të vinë një karvan të amari kur të vinë e i karvan edhe të higi të largohet vetëm së ta kemi afur këtu, pas ta i babaj do të na dojnë neve. Shejtani i erdi njërit dha leksionin më shejtanes që ka pa në i erbota. Tha, ta vrasim, kur po thoshtë të ishim me mendi, ta vrasim, u atë kunu, mi mbadi hi kaum më salihi. Tha, e vrasim Jusufin, pas ta i pendojmi dhe bëjmi njërës brilantë. Ky është koncepti më shejtanes. Të bëj jesh zullum ca kohë, pastaj kthej bëhemi mirë. Në disa troje shqiptare thotë që rinin ta kalojmë nëpër qefe, kur bëhemi pleq bëhemi besimtarë që na ka hije. Po pa ty hyz vesim, shpirt, në zemër, në gjak, s'ka gjë me të kthyjmë 1000 vjet, siç do e shohim me këto. Kur takohen me Jusufin alayhiselam mas shumë viteve, ishin bom më të këqij, ishin penu fare. Kështu që ishte mashtrimi më i madh që bënte shejtani i mallkum ke besimtarët e vet. Që bëjmë zhbëjmë, pastaj kthehemi dhe bëjmë besimtar të mirë. Kur s'ke për të bëu se me këtë teori ke për shkuar derisa ta jap shpirtin, mashtro sot, mashtro nesër, edhe pak jas, ja edhe këtë dorë lekësh, tash esim dhe pak drogën sepse edhe 2-3 muaj dhe 5 muaj dhe 6 muaj dhe i vjet, bëjmë dhe një mashtrim këtu dhe një mashtrim atje. E lidha jetën me shejtanin, hyrin gjakë keqja dhe nuk kthehem dot. Kështu ndodhi edhe me vëllezërit e Jusufit. Cmira, vlla dhe motër, zilia. Ka disa motra që i don apo disa vlezër. Smira Zilia don vllajën e vet mashtrimin, çunin e xhajës, intrigën. Don disa, nuk mund të ri, se po e mushë shpirtin me Smir dhe me Zili, ajo don disa, don vrasjen. Don ti bësh padrejti tjetrit, don ta porulësh tjetrin. Çfarë do thot Smir dhe Zili? Ky që e ka këtë, ta shkatroj me gjitha mënyrat mos ta ket. Edhe pastaj ta marrun. Si që i dhanë këto, ti ki vëmëndja e babajt nga ata të vitë e kunë. Kush se muslimani shfarë thot, e shef një mirë thot, o Zot, begatoje më shumë. Po mi për dhe mu i madhi Zot, se pasurit e tu e asmarojnë. Kush se sindroma njëri u të vogël që nuk duron do të që ka smirë dhe zili, thot, ky mos të ketë, pse ka ky? Kush se unë të kemë. Kush se islami dha zidhje, mos thuj ky të ketë e ti mos keshë, dhe kjo nuk ka kuptim. Po thuje, begatuft i madhi Zot, ka punë, shtoja, ka mirësi, shtoja, ka këtë, shtoja i madhi Zot. Po sta, në qëfë se të ka jupë smira dhe shumë, më stuj shtoja, për të pak në të tuj maja Zot a i sa i ka, se a shumë e vështirë tjeshtë me smire me zili dhe të thuj shtoja, se së të bënë. Po të pak të në thuj, madhi Zot, unë s'kam punë, i madhi Zot mjebë mu pa fund nga mirësit e tuja. Kjo është muslimani vërtet. A i më punë të vetë, ti më punë tënde. Ti kërkojt madhi Zot, se Zot i ka depot e pasurive të qeve dhe tokës, nuk është se për i dha njërit unë barun dhe s'ka për tjetrin, gjithë se cili ka risku në vetë mirësin e vetë, ti vetëm po, mësë merë me tjetrin, s'kemi konet merë me të metat e tjetrin, merë me të metat e tuja, përmisohu, shto besimi, shto veprat e mira, do të begatoj madhi Zot, si shdo shikojmë, këto intrigantët e vejgjër, që kishin smirë dhe zili, bëjshin e intrigë, në imashtrim, gjelën gjithë jetën të vejgjër, dhe i sa u takun me Jusufin a.s. Kursa i e kështë beku i madhi Zot, si shdo të shikojmë në vazhdimësi që, tha, besimi dhe veprat e mira, morali dhe të lirësia njërzore, panvarsia dhe bujaria, besimin bitë gjitha ke i madhi Zot, sa doj që e sprovoj Zoti, a i ishte gjithmon një gjevajiri madhë si përfaqin e tokës. Kurse këto ngelen gjithë jetën, mashtro sot, mashtro nesër, derisa u bën shumë varfër dhe ngelen derën e Jusufit alayhiselam, kur i madhi Zot i dha atij famë, i dha atij pushtet madh. Prandaj vlla dhe motër e nderuar që janë xhami, për kaq sa folëm sot, mos u mashtro me ëndrat, por prano ato që janë të mira, ruaj për vete dhe thuaj Zot, ma nëse shevi gjë të bukur, thuaj Zot, ma jep në realitet, nëse shikon i ëndër të keq, thuaj udhu bilaj min e shejtani rejim bismillahirrahmanirrahim. O Zot, mruj nga shejtani mallkum me emrin tënd, edhe vazhdoj jetën me besim, me devotshmëri, vepra të mira, se s'kam gjithë shejtanët e botës me të mbledh, nuk bëjnë dot dëm. Dhe e dyta, vlla dhe motër nderuar që jemi në xhami, një nga veprat më të vëshme, më të bekuara, më të mira është marrësh njerëzit e afërt tuaj.
kam parasysh babain, kam parasysh nënën, kam parasysh vllain, kam parasysh motrën, kam parasysh fëmijët, bashortën, njerëzit e afërt. Pastaj të afërt si mas të afërmë. Në të njëjtën kohë, Kurani thot mos i naiv. Bëu i mençur dhe bëu i zgjuar gjithë secilin, shikoje psikologjisë kush është, çfarë dëshiron. A ka ndërmend të të bëj intrigë, ka ndërmend të të bëj keq qoftë i afërt. Qoftë vlla, si shikojmë që intriga shkoi derisa doishin ti bëjshin vrasje. Dhe kush i merr këto mësime nga sura Jusuf, ne do të ecim pak ngadalë, po inshallah do t'i marrim gjitha xhevajirët e surës Jusuf, dhe Zoti na bof si Jusuf, jo si vëllezërit e vet. Amin ya rabbal alamin. Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sado dituri të ketë, i cili mendon thellë në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kotrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtari pa diskutueshëm. E si mund t'ia humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pafund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ia humbi njeriu gjitha këto që thami ka dhënë falas?